Biznesi në Durrës gjendet në kolaps në mënyrë të veçantë sektori i turizmit, i cili po operon me 20% të kapacitetit, duke të kurur edhe punësimin sezonal. Konfirmimi vjen nga drejtuesi i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, Albani Steri, i cili thotë se ky sezon turistik mund të cilësohet pothuajse i dështuar. Situata në cilën ndodhet biznesi i Durrësit është tema asaj të vështirë, dhe mos sektori i turizmit, i cili po themi po punon me 20% kapacitetit, mendoje që do të ishte një situatë më e mirë, po për shkak të shtimit të numrit të infektuarve dhe mbylljes kufive qoftë me vendet e Bashkimit Evropian, po qoftë edhe me vendet e rajonit, dhe ne tashmë komunikojmë vetëm me Kosovën, që edhe Kosova sot ka shpallur po themi një sër masash kufizuese për qytetarët e saj, na bën të mendojmë që situata nuk do të shkojë drejt përmirësimit dhe mendoj që sezoni për këtë vit do të jetë i dështuar në një farë mënyre, sepse aktualisht po punohet me 20% kapacitetit, stafet janë pothuajse të reduktuar me 40 apo 50% kapacitetit, ai numër punonjësish që po themi zakonisht punësoheshe nga sektori i turizmit, sidomos sektori akomodimit, hoteli, turizëm, restorante, shërbime të tjera. Bëhet fjalë për punësimet sezonale, janë pothuajse të frenuara dhe hotelet dhe strukturat akomoduese janë duke punuar me ato stafet që kanë pasur më parë. Dhe kjo do të ndjehen pasojat, po themi, në afat mesëm dhe pas shtatorit, po themi, kriza dhe situata e vështirë ekonomike do të shfaqet akoma edhe më shumë. Sipas statistikave të dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, nga muaji mars deri tani kanë pezulluar aktivitetin rreth 1000 biznese, kryesisht e i vogël, ndërsa numri aktual i të papunëve në qarkun e Durrësit është 25000. Nga fillimi i po themi epidemisë në fillim të marsit deri në ditët e sotme që ne po flasim, sidomos në bizneset e vogla aty shfaqet një pezullim të aktivitetit, kanë pezulluar aktivitetin rreth afërsisht rreth 1000 subjekte, të cilat për arsye të ndryshme po themi kanë shkuar drejt falimentimit, por ajo që është shqetësuese më tepër është rrit numri të papunëve dhe numri të papunëve vetëm për qarkun e Durrësit diskutohet që të jetë në shifrat rreth 25000 të papunë si shkak i ridimensionimit të aktivitetit të ndërmarrjeve qoftë prodhuese po qoftë këtyre sektorëve që tar sektori i turizmit, sektori i transportit, i cili po kalon në ditët më të vështira. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës vlerëson se në këto kushte zgjidhja do të ishte një paketë re në funksion të rimëkëmbjes ekonomike. Ne po thuaj jemi bërë të mërzitshëm duke përsëritur dhe ripërsëritur po themi ato recetat që në një farë mënyrë apo ato masa që edhe vendet rajonit, qoftë vendet perëndimore apo qoftë Kosova apo Maqedonia kanë ndërmarrë, nevojitet në mënyrë urgjente një paketë rimëkëmbjes ekonomike me qëllim nxitjen e punësimit, nxitjen e hapjes së bizneseve të reja, qoftë në aspektin me ndërhyrje, qoftë në aspektin fiskal, ku qeveria për sa i përket biznesit vogël ka një qasje që po kërkon të përjashtojë nga tatim fitimi bizneset e vogla, po themi, deri në 14 milion lekë. Por nevojitet masa të tjera përsa i përket qoftë nxitjes së punësimit, qoftë hapjes së ndërmarrjeve të reja, duke mbështetur biznesin me politika financiare dhe politika mbështetëse. Ndërkaq, Banka e Shqipërisë vlerëson se pandemia e koronavirusit ka shkurtuar rreth 17000 vende pune, duke rritur me 11% papunësinë dhe duke ulur me 2% ekonominë.